Gjithsesi, tani ke ikën kisht laçit? Po. Super, sepse ai ku do të çojon tash Zoti të ruajt. Domethën, vërtet. Sepse do të shoqëroj pak për tek Beskallaku, sa ti ke një sprov tjetër. Okej, ciao ti. Fatma Met Asani. Atë, një pyetje shumë shpejt, një pyetje shumë shpejt. Met e ka babi dhe Hasani keni mbi emrin, apo Met Hasani është gjithë mbi emri? Është i gjithë Met Hasani, po duhet këtë qenë një Met dhe Hasan, ma do mëndje. Atëherë, unë të presë për etapën e tretë, sepse këshu i kemi ndarë tëftuarit, një pjesë me Olsin, një pjesë me Arionin, dhe kjo është pjesa tretë me mua. Okay. Atëherë, në këtë pjesë, brenda 3 sekundash, dhe japësh 3 përgjigje. Okay. Po shpet, shfar të vjenë, më shpejt në mend. Okej. Okay. Gati? Po më tram ka shpejt. Jo, jo, nuk ka kështu me prit, ja pa pritje, po ta mendoj direkt për direkt. Po. Domethën, e ke parasysh atë kallashin kështu? Shqyr do të thotë se kam parasysh. Zbrazë të gjithën. Fillojmë. Tre gjëra që konsideron fan. Emisioni im, televizioni im dhe un. O, sa bugur, ne programet e humorit fare, kështu se... Po pritë dhe da i qëllëm. Atëherë, tre gjëra që nuk ja thua kur të ftuarve. Që do vonohemi, që do ta zgjidhim foton ku kam dalu më mirë, dhe që nuk jam veshur mirë. Ue, kjo... Sa mirë qenë kam, ma? Edhe unë, po. Nuk kam thënë gjëti. Tre gjëra që të bënë për qeshur. Bëje kafe. Unë temë të ndërpresim, fare, okay. Kë ishte pytja fundit. Po ma kishit thënë mua që duhet a themë të. Tre gjyre për cilat nuk jeton dot. Byrek, gjumë edhe dashuri. Hup, për ti që këtë mërsh me mi. E di pëse, sepse gjithmonë, sa herë jemi takuar bashkë, ke qënë ti ajo që më merte në pyetje, interrogatori. Ua, nuk e tim se ti po më tramë mua, shumë shpejt po ju ba gjëra. Përme se këshu jam si tipi u hurtit, tipi. Atëherë, vazhdojmë, tre njerës që i ke shumë të rëndësishëm. Nuk e them dot, nuk kam tre, kam më shumë se tre. Do më fusësh në shërë, Raman, a i kalashi që përmënde, do më abësh punë. A mirë. Okej, tre gjëra që u rëndë tek Alfio. Gërhet shumë. Ishe filma gjithmonë me ti tre italisht dhe unë nuk di italisht edhe dy tani, se po thash tre do ndahemi. Ajo e treta, kush e di Çarçenka. Ajo, po thaj. Tre gjëra pa të cilat nuk jeton dot Alfio. Mua. Ty dhe ty. Edhe kuzhinën. Tre moderatorë që pëlqen më shumë. Ju të tre së fundë, mirë. Nuk kam që atë temë, që pa mundë. Një për tre. Ne dalim kotë në tjerë. Tre miqë që vërtet i ke miqë. Janë më shumë se tre. Në pa mundur t'i numëroj. Bo, mirë, nuk e faj. Tre komplimentat që vdes të dëgjosh. Je gjatë. Nuk fletë shpejt. Ke një super emision. Tre komedianet e tu të preferuar. Të them të drejtën, nuk shohë të tjerë. Kam shumë arsye për t'ju parë. Tre reperat e tu të preferuar? MC Kresha, Capital T, edhe Post Malone, kështë huaj se njërë shumë. Por zbylykun, si na e le jashtë më! Kur në vinë emision! Atëherë, tre gjëra nga cilat ke frikë, ke më shumë frikë? Gjarprin, larsit, shpejtësia. Tre arsye pse largohesh shpejt nga një takim? Po s'më pëlqen, fare ai njeriu, edhe kaqë. Tre gjëra që i thua vetës pasqyrë? Këtë veshë i këtë e ke më të masë e këtë tjetëri, Fatma. Mosin primë më flokët të lëname dhe prapë më atletët ti. Opo. Tre efektet që përdojnë për fotot të Instagramit. U, janë më shumë se tre, ma shumë, pa fundë. Përveç Byreku, cilat janë tre ushimet që ha Fatma? Gjëzoj që bënë Alfio. Tre dhuratat më interesante që t'ka bërë Alfio. Një ekspres kafeje që e bleu për vete dhe jo për mua. Një të rëndafil këshu që jeton për gjithmon. E s'maj mund që tjetë, nuk e të të kapërë. Atërë, tre dhurata që t'ka bërë vjera. Një palë atlete. Një palise, edhe... Shumë, burë, bënë shumë da të arriva, vese vetë si bëjë unaj shumë. Dhe tre serialit që ke qef të shohësh. Shqiptarë? Shqiptarë atë huaj... Nuk para shumë serialit, shumë filma, se s'kam durim. Mirë, tre filma që ke më qef të shohësh. Gjdo film ku është Will Smith. Bravo. Super aktor, super eftuar, faleminderit,
Fatma Medasari, publicitet.